Policia kufitare e Korçës apelon qytetarët që të mos udhëtojnë drejt pikës doganore të kapshticës gjatë ditës së sotme. Kjo pasi pala greke ka pezulluar punën për faktin se është plotësuar kuota prej 300 personash që lejohen të kalojnë në një ditë. Sipas policisë, dogana do të qëndrojë mbyllur dhe nuk do të lejohet të kalojë asnjë shtetas drejt vendit fqinj. Me qëllim shmangjen e radhëve të gjata, autoritetet doganore u kërkojnë qytetarëve që ta shtyjnë udhëtimin drejt Greqisë për ditën e njëjtë.